Ç'farë ndodh nëse lyeni fytyrën tuaj me uthull molle? Uthulla e mollës përmban shumë përbërës, të cilat I bëjnë mirë lëkurës, dhe është shumë më I lirë se shumë larës fytyre që deklarojnë se I sigurojnë fytyrës të njëjtat përfitime. Uthulla e mollës përmban acide alfa-hidroksi, të cilat veprojnë për të larguar qelizat e vdekura në lëkurë. Shumë pastrues të shtrenjtë fytyre kanë këta acide në përbërjen e tyre, por sasia në të cilën ata gjenden në uthullën e mollës është shumë më e lartë. Nëse doni të përdorni uthull molle për njollat e moshës, mund të përdorni pak uthull të holluar molle në fytyrë, duke përdorur pambuk. Rekomandohet që ta lini në fytyrë për 20 deri në 30 minuta përpara se ta lani. Uthulla ka substanca acidike, të cilat kanë veti antibakteriale dhe antifungale. Këto veti ndihmojnë për të shëruar dhe parandaluar aknet dhe infeksionet në lëkurë. Uthulla e mollës është një substancë e fortë, kështu që sigurohuni ta holloni përpara se ta përdorni, në mënyrë që të mos dëmtoni lëkurën. Mund ta holloni dhe ta aplikoni direkt në lëkurë, ashtu siç bëni me një toner, ose t'i kryoni pastruesin tuaj. Për të bërë larjen e fytyrës, kombinoni një lugë gjelle uthull molle dhe tre lugë gjelle ujë në një tas të vogël. Më pas, lagjeni fytyrën me ujë dhe përdorini një copë pambuku për të forkuar me këtë përzierje të gjithë lëkurën. Kur ta lani fytyrën me uthull molle, është e rëndësishme të përdorni llojin e duhur të uthullës. Është më e mirë të përdorni uthull molle organike. Vetëm ky lloj uthullës përmban enzimat, bakteriet dhe mineralet që I sjellin përfitime lëkurës tuaj. Nëse përdorni uthull molle të rafinuar, nuk do t'i merrni këto përfitime.